Mirëmbrëma për gjithë nderuar teleshikues të News 24. Mirë se vini në Frontline. Në këtë betejë të së martës do të flasim për zhvillimet më të fundit që vijnë sigurisht nga Partia Demokratike, por do të flasim edhe për detajet e fundit që vijnë nga organizimi i kuvendit të 11 dhjetorit, ka shumë i përfolur. Për këtë në studio më është bashkuar zoti Fatbard Kadilli. Faleminderit, mirë se vini në Frontline. Faleminderit për ftesën. Ish kandidat për të qënë në krye të Partisë Demokratike, tani do të flasim fakt për zhvillimet, se si e keni parë ju të gjithë këtë lëvizje që kanë bërë dy figurat kryesore të PD-s, si zoti Berisha me kuvendin e 11 dhjetorit, ashtu edhe zoti Basha me mbledhjen e kuvendit të 18 dhjetorit. Pyetja e parë e imja drejt për drejt për ju është, a do të shkoni në kuvendin e PD-s dhe nëse po në cilin? Për fat keq, Partia Demokratike sot ndodhet e përçar, do ketë dy kuvende, një i thritur nga zoti Berisha dhe i mbështetur nga ata që mbështesin atë dhe një nga zoti Basha. Unë do të jem në dy kuvendet. Nëse të dy të mbahen, në të dy kuvendet do të jem, sepse nuk i ndaj dot demokratët në demokrat të Berishës apo në demokrat të Bashës. Pra, dhe me 11 dhe me 18 dhjetor do të jeni në sall. Për shumë kënd mund të duket një çik si e pakuptimt, sepse vetëm njëri pse, nga kuvendet mund të duket legjitim ose vetëm njëri mund të bëj quorum. Unë nuk e di. Nuk jam organizatori asnjërit për kuvendeve, nuk e di a do ta bëj quorumin data 11 apo data 18. Unë nuk jam aty për të numëruar sa delegat kanë ardhur. Jam as për mbështetur liderin që i ka thritur delegatët e 11-s apo ata të 18-s. Pra nuk jam as për Berishën, nuk jam as për Bashën. Jam për delegatët, sepse ata janë demokrat, sepse s'dua t'i ndaj demokratët në të Berishës dhe të Bashës. Për mua janë demokrat. Un kandidova për ta drejtuar Partinë Demokratike me besimin se mund ta bashkoj, mund ta bëj Partinë Demokratike më të madhe se ç'është, më të fortë se ç'është. Jo për ta parë të ndahet. Sot që e shoh që ndahet, kam detyrim ndaj vetes, po dhe ndaj demokratëve që të vazhdoj misionin tim. T'ju flas demokratëve do t'ju them qartë. Nuk duhet të ndahemi. Nuk duhet të jetë lideri dhe pëlqimi për liderin që të na ndajë. Duhet jetë projekti për një parti demokratike më të madhe që duhet na bashkoj. Duhet jetë projekti për një parti demokratike që e ka përcen pëlqyshmërin për një lider. E ka përcen refuzimin për një lider tjetër. Dhe në gjykimin tim, si njëri, si tjetri, janë të dy lider që nuk kanë çfarë japin as një gjë të re partisë demokratike. Zoti Basha humbi, disa herë, humbi në datën 25 prill, do duhet kishte ikur, nuk iku. Duke mos ikur, vendosi një precedent shumë të keq. Që një lider dhe pse humb rregullisht, nuk largohet. Mos largimi i tij i hoqi legitimitetin. Dhe në vendimin e parë të fortë, legitimiteti i rën e bërit pafuqishëm, bërit paqen. Bështesni ju Nenin Basha, të cilën e ka artikuluar zoti Berisha, pra kryetare që humb zgjedhjet largohet? Zoti Berisha nuk e artikuloi këtë atëre kur duhej. I pari që kam artikuluar isha vetë. Në momentin që zoti Basha humbi, të nesërmen në zgjedhjeve, kam deklaruar që zoti Basha duhet hik. Zoti Berisha e mbështeti zotin Basha. E mbështeti zoti Berisha, e mbështetën dhe shumë nga ata që sot janë në foltore. Madje ishin agresiv ndaj meje që kërkova largimin e tij. Unë nuk e kam me zotin Basha, siç nuk e kam me zotin Berisha. Unë e kam me nevojën për një leadership të ri. Dhe një leadership i ri nuk është një lider, por është një model udhëheqësi. Është një model se si drejtohet një parti. Unë nuk kam parë kur politikën nga sytë e zotit Berisha dhe as nga sytë e zotit Basha. Kam pranuar autoritetin e tyre, vendimin e kryetar e tyre si kryetar apo mbështetjen që ata kanë pasur, por kjo s'm ka penguar ta shikoj politikën ndryshe, ta shikoj politikën me vështrimin tim. Sot ne kemi një problem shumë të madh. Mos largimi i zotit Basha atko. Ti shtojmë podesh edhe faktin që zoti Berisha nuk kërkoi largimin, madje përkundra zi e mbështeti. Në mbështetje të hapur. Nëse ju kujtohet ditën e votimeve në parti, shkoi dhe ndeti një orë gjysmë në zyrën e tij. Po. Në kuvendin kombëtar, nuk është zbuluar në fakt se çfarë është diskutuar. Asgjë veçantë, ai është gjest politik. Aso kohe zoti Berisha ishte shpallur në ngrata dhe zoti Basha ishte ende në heshtje totale. Po nuk besoj sa ditë diskutuan këtë gjë, se el kanë lënë për të folur atje, besoj. Thelbi është që ishin gjest politik. Ditën që bëhen votimet, ishte një lloj mbështetje. Absolutisht. Ndërkohë që ne e dimë të gjitha që janë foltore, në Partinë Demokratike njihen se kush janë, deputetët apo titullarët e partisë, të gjithë kanë qenë njerëz të Berishës dhe gjithmonë janë njohur si njerëz të Berishës. Nëse këta mbështesin kandidatin X, kuptohet për gjithë partinë është i qartë mesazhi që ky është kandidati i Berishës. Gjithsesi, të
them edhe një herë, Basha nuk iku. Do duhet kishte ikur. Por kemi një rikthim të Zotit Berisha. Zoti Berisha do që të thotë, gjithashtu nuk duhet kishte njoftuar që nuk do të kthehej. Siç kishte thënë e Kaprzeu për arsyet që thot ai, nuk duhet kthehet dhe për këto arsye që ai thot. Pse nuk duhet kthehet? Mua nuk më intereson se kush e drejton partinë dhe nuk më intereson fati politik as i Berishës, as i Bashës. Dhe nuk duhet të interesoj asnjë demokrati. Ajo çfarë na intereson është kjo parti demokratike që e ka detyrimin të jetë opozit. Do bëj dot opozit? Mirë, po ju po thoni që do shkoni në një kuvent ku e drejton, do ta e ka thirrur një person i cili kishte njoftuar që nuk do të kthehej në kryet Partisë Demokratike dhe nga ana tjetër zotin Basha i cili nuk është larguar kur duhej sipas jush. Pra unë nuk shkoj për zotin Basha, nuk shkoj për zotin Berisha, shkoj për demokratët që janë atje. Për t'ju thënë zoti Basha duhet ikë dhe për t'i thënë zoti Berisha s'duhet kthehet në drejtimin e partisë. Nëse do të kishte mundësi për të bërë zgjedhje Partia Demokratike në kuvendet që do mblidhen për zgjedhur një kryetar mes Bashës dhe Berishës, ju ku do të zgjidhni? Absolutisht asnjërin. Të dy duhet të ikin dhe nuk duhet të jenë kandidat. Nëse ne vendosim rregullin që kryetari që humbet duhet të ikë, duhet të ikë të mos kandidojë. Berisha ka humbur kur ai qen kryeministër. E qartë. Dhe unë kisha në propozimet e mia këtë gjë. Në platformën për ringritjen e Partisë Demokratike, kufizimi i mandateve të kryetarit ishte një nga propozimet më solide. Dhe nuk është propozim që kam thënë unë i parë, kanë thënë edhe të tjerë më parë. Por u bë akute kur kryetari nuk humbet një herë, sa edhe mund të themi ishte i ri. Po humbet dy herë, humbet tre herë, humbet pambarim. Duhet të ketë një limit. Provash. Nuk mund të jetë Basha njeriu i cili ka si thua privilegjin të provojë gjithmonë vetëm ai. Do të kalili, apo shkojmë me kuvendet e 11 dhe 18 dhjetorit në një luftë të hapur për vetëm për oborrin e Partisë Demokratike? Ju e thatë shumë thjesht, është luftë e hapur vetëm për pushtetin e opozitës. Kush do ketë pushtetin e opozitës? Dhe kjo është gjë shumë e keqe sepse na bjerr moralin politik. Shqiptarët e na shikojnë që godasim njëri tjetrin. Basha akuzon Berishën, Berisha akuzon Bashën. Po mirë, ta deri dje ishim bashk. Shqiptarët na ndjekin. Nuk janë në atë pozicion që jemi ne, kemi rështuar me njërin me tjetrin. Se ne mjafton të fitojmë kundër tjetrit dhe duket sikur kemi punët në rregull. Apo ata kundër palës tjetrit, duken punët në rregull. Po shqiptarëve çfarë ju themi? Shqiptarëve ju themi që kjo parti nuk i ka punët mirë, sepse kjo përbëhet nga njerëz që ka akuzojnë njëri tjetrin. Nga njerëz që pas kanë bërë zullume, ja kanë ditur zullumet njëri tjetrit, por nuk i kanë nxjerrë këto zullume. Dhe kur preken interesat personale, sikur se thot zoti Basha për shembull në rastin e zotit Berisha, atëre hapen petët e byrekut? Kjo është ajo çfarë ka ndodhur. Për shembull, zoti Berisha thotë që Basha është pengi Ramës. Kur e kuptoi këtë? Ishte i pazoti, ta kuptonte? Nëse pas ka qenë i pazoti, vetëm për këtë fakt nuk duhet merret me politikë. Po ai nuk është i pazoti. Atëre e ka ditur dhe nuk na i ka thënë, po ai na pas ka tradhuar. Në qoftë se zoti Basha di që një pjesë e qeverisjes tonë pas ka qenë lumë, dhe nga këta i ka pasur në kryesi dhe deputet, dhe tani që dalin ke foltoria i quan lumë, atëre këta i ka ditur që kanë qenë lumë, po na pas ka trathuar dhe këtë. Ka vënë lumin, kryesi dhe deputet, nërko opozita dhe shqiptarët presin që ne të jemi konkurus me Edi Ramën, si do jemi konkurus me Edi Ramën, duke quar lumin dhe pengun, apo duke quar njërës të ndershëm, njërës të pastër, njërës që kanë autoritetin moral, politik, që janë konkurus, që propozojnë gjëra të reja. Ne nuk e pas kemi bërë këtë gjë, dhe nuk pas kemi humbur kot, nuk ne pas ka pasur fajin Rama, e pas kemi pasur fajin vetë. Në këtë mes për te i Bashës edhe Berishës, ju vetë, çfarë shihni për të ardhmen e Partisë Demokratike, cilët i tjetë aksioni juaj, apo veprimet që ju ndonë merëni, që ofte edhe në kuvendet që janë në prag, në fundjavë dhe javës të gjatë. Ajo çfarë unë dua të bëj dhe do të vazhdoj ta bëj me këmbgulje dhe këmbgulja dhe durimi janë tiparet mia, të cilat me thënë të vërtetën në politikën shqiptare nuk para kemi parë politikanë të ndurushëm i duan tani dhe këtu. Nuk janë këmbgulës sepse e lëjnë luftën. Nuk e lë luftën sepse di që zgjidhja e vetme për një forcë politike është të bëhet një forcë politike perëndimore. Të jetë një forcë politike ku partia vazhdon të jetoj, është e përhershme, kryetarët janë të përkohshëm. Unë jam për një parti të përhershme për të antarëve dhe kryetarëve të përkohshëm. Sa të përkohshëm? Një provë, një palëzjedhje. Fitove, bëu kryeministër. Humbe, shko në shtëpi. Lëria radhën dikujt tjetër. Nuk jam dhe s'kam pasur kur fetish. S'kam pasur
fetisht për autoritetin asnjëherë. E kam refuzuar autoritetin dhe autoritarizmin. Dorheqja, dhe... thot Zoti Basha, është institucion në rast kur zgjedhjet janë të lira dhe demokratike. Duke presupozuar që më 25 prill në rastin e fundit, dhe... sërish akuzon opozita se është bërë një masakër elektorale. Kjo është si thua që të shtojmë ta zëm që unë i, nuk i quaj zgjedhje të humbura dhe nuk jap dorëheqjen sepse aditra shumë shi dhe disa demokrat nuk dolën të më votonin. Apo ishte vap e madhe dhe nuk dolën, se në demokratët kur është vap, shkojmë edhe në plazh, dhe nuk dolën të votonin. Dhe kjo është një arsye. Shqiptarët kanë votuar edhe kur zgjedhjet ranë ditë Bajrami. Dhe Pashkës dhe Bajrami kemi bërë të gjitha këto. Pra, mund të gjenden gjithmonë arsye pse ti ke humbur. Mo nuk më duhen asnjë arsye. Unë të kam zgjedhur kryetar, jo vota ime ndoshta, po vota e antarëve, dhe të ka zgjedhur që të fitosh edhe nëse bie shi, dhe nëse bie breshër, dhe nëse përball ke një njerëz që vjedh vota. Mos e merr përsipër, mbas e merr përsipër dikush tjetër dhe e bën më mirë. Po edhe nëse e merr përsipër dhe se bën mirë, ti ke vit tjetri. Nuk ka, edhe nisa pak më parë, nuk ka pse ne të rim viktima të liderit. Dhe të rinë kërkojnë tani, ai ku Bashë, ai ku Berisha, kishte papranueshme që thoshte Bashë, ai ka un kujtë lë partin. Çe ti më? Kërën nga qëllë ti? Po deri kur erdhë dhe kushtë njështë? Konsiderohet partia pron në optikën tuaj në këtë rast? Po, exakt. Ajo që farvuan partia demokratike është që perceptojmë vetë kryetarët e shojnë si pron private. Berisha e ka parë si të tilë, Basha e ka parë si të tilë. Kjo është një regjë. Duke qënë si pron, aty s'ka garë, aty s'ka konkurencë. Aty nuk arrin të artikulosh mendim të ri politik, të zhvillosh një profil të ri politik. Dhe sa më gjatë rinë në pushtet, se njëri au vjedhë, njëri bje shi, njëri është djeli math, aq më shumë deformohet marrëdhënia tyre me antarësinë. Bëhen njërës që e rrafshojnë çdo personalitet. Po jap një shembull. Në kongresin e fundit të CDU-s, Partisë Demokristiane Gjermane, Partisë Simoter, që drejtonte Merkel, kriza më e madhe e tyre mbas 4 mandatesh që drejtonte Merkel ishte se personalitetet ishin rrafshuar. Dhe flasim për Gjermaninë, e qartë. Për Gjermaninë, një vend shumë i madh, me 100 milion institucione promovuese. Po në Shqipëri, mbas i ri për 31 vjetësh Seri Berisha, mbas i ndan këtë vetëm për 8 vjet me Lulzim Bashën, jemi në një situatë monopol. Kjo situatë monopol duhet marrë fund. Po një gjë që po them edhe një herë, nuk është zgjidhja të mendojmë ky lider apo ai lider. Apo me që nuk i duam të ato dy kush dhe të dalim rrugëve të gjejmë atë njeriu me një kuror të praruar apo me brirët e mjaftueshëm që ta çaj tepër te portën e Edi Ramës. Jo, ne duhet vendosim rregullin që të zgjedhim një drejtues që merr një projekt e çon deri në fund, mbaron projektin, iki vit tjetri. Demokratët do zgjedhin më të mirin dhe derisa të zgjedhin më të mirin, më mirë të ndryshojnë lider se sa të rinë viktima të kujt. Të atyre që ne i dim, ngjarje e njohur që Basha humbet zgjedhjet përballë socialistëve dhe Ramës, ngjarje e njohur që Sali Berisha ka humbur zgjedhjet përballë socialistëve dhe Ramës, madje kur ishte kryeministër. Atëherë çfarë duhet provojmë? Atë që kemi provuar një herë? Të provojmë të njëjtën rrugë dhe presim rezultate të ndryshëm? Kjo është gënjesh vetëm. Mirë, ne do të flasim fakt edhe për faktorin ndërkombëtar. Dihet që Zoti Berisha që në 19 maj është shpallur non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, se si ka vijuar gjithë procedimi e kemi ndjekur dhe e kemi raportuar për gjatë gjithë kohës, por duket se ka zhvillime pak përpara mbajtjes së kuvendit kombëtar të 11 dhjetorit të shtunën në të enjtën në Tiranë. Do të vi i dërguari posaçëm i Washingtonit, Gabriel Escobar, takime zyrtare me antar të kabinetit qeveritar, me ministrin Edi Rama, por edhe me krye demokratin Lulzim Basha. Do të shojmë në fakt dhe presim me interes se cili do të jetë impakti që do të sjellë kjo vizitë, por do ndjekim një material përgatitur dhe kthehemi sërish.